Me dalë një shkelzen gash, një rrugaq, që ato është privilegj dhe rrugaq me thonë ati. Ajo është mbeturinë. Këto janë njerëz të caktuar, janë mbeturina të slavit, komunizmit, Serbisë. Unë jam Maki Begolli, jam prej Pejes, ish ushtari ose pres, po rrethu masakrën e Dubrovës. Për mua është e papranueshme, nuk di mas pari ku i ka marrë këto informata, se na kemi qenë të armatosur dhe kemi rezistuar ndaj pushtetit sërb, këtë rast shkaut i thamë. Ne na konë të burgosën, na konë me dur të lidhme, do më thonë, ata kanë bo krime ndaj neve, nëse kemi nëzit krime. E dyta, mas shumë të që mbjen keq edhe dina një ndinjot shumë të thellë, kjo ekspozit ka qenë edhe direkt e finansuar prej qeverisë, që për mua është shumë e papranueshme. Deri sa neve veteranëve na lexojnë çdo tyra financiare dhe dalje që është vlerë 200 euro e nuk pi lexon për 2 milion euro një ekspozita, kjo është tendencë e qëllimshme. Këto janë njerëz të caktuar, janë mbeturina të slavit, komunizmit, Serbisë. Nuk ka koment. Për mua gjak shqiptari s'ka. Unë çirma kokën 2 operacione i kam ndru për jetimeve të Dubrovës, për dhunës psikofizike, e tash me dalë një shkelzen gash, një rrugaq, që ato është privilegj dhe rrugaq me thonë ati. Ajo është mbeturinë toksike, me dalë me më kallëzumu për Dubrovën, që unë kom qenë pjesë direkte në masakrën e Dubrovës. Pikërisht këtu nëse nuk pish mua, po du më ndalë pak për jetimet shkurtimisht tuat në Dubrovë. Realisht ka thua ata nuk qëndron absolutisht. Bisedova me një tjetër që ka qenë në burgun e Dubrovës, ta nuk kemi pas asnjë fysh kimike të lemë diçka tjetër. Zhylporme s'kena pas, zhylporme me kep nuk kemi pas. Cigare s'kena pas me pi. Ç'sh mundet me thonë ai pes, jena dalë i kena kundërvu. A do me thonë pjaman patin shkaut. Ose regjimit Serbisë në mbështetje të qeverisë. Tjetër unë koment nuk kom.